Le të vazhdojmë me predikimin e Jezusit në mal. Ju keni dëgjuar se që thënë sy për sy dhe dhëmb për dhëmb, por unë po ju them, mos i rezisto të ligut, madje në qoftë se dikush që qëllon mbi faqen e djathtë, ktheja dhe tjetrën, dhe në qoftë se dikush do të nxjerrë në gjyq për të marrë tunikën, jepi dhe mantelin, dhe në qoftë se dikush të detyron të ecësh 1 milje, ti bëj 2 me të. Jepi atij që të kërkon dhe mos refuzo t'i japësh atij që të kërkon hua. Ju keni dëgjuar se që thënë duaje të afërmin tënd dhe urreje armikun tënd. Por unë po ju them, duani armiq tuaj, bekoni ata që ju mallkojnë, u bëni të mirë atyre që ju urrejnë, dhe lutuni për ata që ju keq trajtojnë dhe ju përndjekin, për të qenë bi të Atit tuaj që është në qiej, sepse ai bën të lind diellin e tij mbi të mirët dhe mbi të këqit, dhe bën të bjerë shi mbi të drejtët dhe të padrejtët. Sepse po të doni vetëm ata që ju duan, çfarë shpërblimi do të keni? A nuk bëjnë kështu dhe ta grambletësit? Dhe nëse përshëndetni vetëm vëllezërit tuaj, çfarë bëni të veçantë? A nuk bëjnë kështu dhe ta grambletësit? Jini pra të përkryer ashtu siç është i përsosur Ati juaj që është në qiej.